Presidenti i nderuar Telesikus, një këshill tam që kujdes në cilën lokal uleni, sepse vrasja të pafajshme është fenomen i ditës, është tmerr. Don sot njerëzit janë ajtë acaruar, ajtë ashtu sa edhe pse më shikon gruan të qillon me armë. Don po ta shikosh, unë ndiem e kam parë konkretisht në një pishinë që ishin mbi 3-4 veta të armatosur. Pra, unë jam habitur, kjo nuk është plazh, kjo nuk është turizëm, është shumë e dhimbshme. E shikoja që kur zhvisheshin, nxirin dhe pistoletën dhe rregullonin dhe futnin në shezlon, ose në çantat e tyre. Kjo nuk ndodh ka vetëm në plazhin e Lezhës, po ndodh ka në çdo ambient i ka plazh. Sidomos këta emigrant që vinë nga jashtë, janë me probleme dhe me hallet të mëdhaja. Dëgjova shifrën 2000 të burgosur në bugjet e Italisë, po kur pyeta një ish ministër drejtësisë, më tha janë 4000 çata, 4500. Do ta dishta që kemi 9000 të burgosur jashtë Shqipërisë dhe 8000 në Shqipëri. Është një gjendje më së rrezikshme. Për këto ne probleme të tjera, edhe për ato çfarë ndodh në Shqipëri, un kam ftuar një burr të mençur, një burr që neve e ftojmë shpesh në studio sepse na zbukuron, por edhe ka kurajën të thojë gjërat ashtu si duhet. Një burr i lexuar. Besim dhe gjoni, më shemër dhe në studio. Mirë se gjithë, falimderit për ftesë. E kam për detyrë dhe e ke të hapur gjithmonë sepse ti e meriton. Je njeriu që së pari ke zëmërën e madhe, pas anda i ke dhe tjera dhe të legjuaj. Nuk e di në të pëlqevo ose në të dhëmë bja, po në të qëtoj hyrja ime. Jo, në të gjohë, kur thuhet realiteti, nuk merret pëlqimi, mos pëlqimi. Realiteti është i hidhur në Shqipëri. Jetojmë një realitet kriminal. Jetojmë një realitet ku nuk kemi shtetë zdrejtës. Jetojmë një realitet ku pushteti sillet si sundus dhe jo si pushtet. Kemi një realitet ku partitë politike janë bërë më të fuqishme sa sa ishë partia diktatorit e Enver Hoxha. Sot, po t'jesh një antari, një force politike që merë pushtet në Shqipëri, ke pushtet më shumë se në kohët diktaturës. Pra, jetojmë një sistem të hidhur kriminal për cilën ne që i mbijetum diktaturës kemi 34 vite që lëshojmë piskamën tonë dhe i bëjm thirrje shoqërisë shqiptare të mos rrinë indiferente ndaj sjelljes pushtetit, ndaj sjelljes partive politike në Shqipëri. Por, sigurisht që zëri jon nuk është ndigjuar, por ne nuk do heshtim deri sa ki realitet të ndryshoj për breznit që formohen, por të ndryshoj edhe për kombin shqiptar, së është fatkesi kombëtare, që flasim natë ditë në media televizive se po ndërtojmë demokracinë dhe realisht kemi ndërtuar sistemin e krimit, sistemin e korrupsionit, sistemin e sundusit. Kjo është fatkeqësia e dytë që i ndodh Shqipërisë mas diktaturës. Unë i nderuar se nëse ka kusure, kjo shoqëri dhe Shqipëri ka ndaj të persekutore politikë. Ndaj klasës uaj të cilën neve kemi parë në mënyrën më brutale dhe në këto 34 vjetë, përse nuk ishte i gatshme shoqëria shqiptare që të ndryshonte, se nëse do kështë ndryshuar me juve, më them se do kështë arë demokracia. Dëgjo, nuk duhet të etikojmë një forcë apo një komunitet që ashtu është, komunitetet ndryshojnë epokë, bëjnë epokë, por fatkesia kanë patë dy qëllime, patë dy vizione që nuk ju përshtatë ndryshimit Shqipërisë. E para ishte qeshtja Kosovë që dunë palë në planë ndërkomtar, dhe nuk mund të beri Shqipëria me problemet e mrenshme që kështë kalun diktaturë. Pra, ishte qeshtja madhore e Kosovës. E dyta, fatkecisht, komuniteti përëndimor ja besoj demokracinë komunistëve, që të ndërtojmë demokracinë.
dhe kur shikoj gjatë bisedave që kam dha me përfaqësues të komunitet të shteteve demokratike që ndodhen në Tiranë, para dy ditësh isha një bisedë me ambasadorin e SBE-s në Tiranë, kreu në SBE-s, francezin Tarran, i cili ishte dhe mik i Suvrionit, dhe bëm një bisedë shumë të këndshme, dhe më tha, më intereson, më i bëra ekspozen në situatës aktuale politike që i gjithë pushtetin Shqipëri, Pas pak, pyt. Gjithë forësat politike në Shqipëri kanë 34 vite që luftojnë të fshin kujtesën. Kujtesën kombëtare, të fshin. Si kur në Shqipëri nuk kanë ndodhur. Nuk kanë ndodhur asgjë. Do të vete atje, po dua të vite disa lajme të ditës. Je njeriu që je më tolerant, ke ditur të ndërtosh ura edhe me miqtë dhe me armiqtë. Është mirë që me komshinë të majtë, me komshinë djathë, të mbajmë një armiqësi të ndezur. Pse e them këtë? Sepse duam neve, serbin e kemi në jastekun e Kosovës, në jastekun e Shqipërisë. Duam neve, grekun e kemi në, si thonë asaj, në fundin e qafit të këmbëve të Shqipërisë, ashtu kemi dhe emigrantë. Çfarë janë këta mostra që na e mbajnë ndezur këto lufte? Se jam dakord me të gjithë patriotizmin e Albin Kurtit, po kur mbajnë ndezur një lloj lufte dhe një lloj ashtu, do të thotë se ti nuk mendon për vendin tënd, ose ti s'ke asnjë urë. Është mentaliteti i komunizmit shqiptar, atë gjithë jeta është luftë. Bravo. Ja shikoje, më hap fat fotografinë për ta konkretizuar. Jam skandalizuar. Ish kreu shëmbim të Irakli Kosovari, thotë. Thotë, pra pas sken, hape në ekran që ta lexoj unë. Lutem regjia, më ndihmo. Për paskenat e projektit Beograd-Athin në 1952 për Shqipërinë dhe i futen e hapin sot, shiko, ajo e kaluar e qyteti. Ky ishte Irakli Kosovari, është një menduz që merr rrogën në Akademinë e Shkencave, që tërë jetën ka qenë o shef shiku ose në Akademinë e Shkencave dhe bën histori. Mbyllë tani. Ke një mendim, çfarë lloj njerëzish janë këta mo që na mbajnë luftën ndezur? Kjo problem. Problemi është se në qofë se nuk dërnohet krimi, e thot Abraham Lincoln, por nuk dërnohet krimi, nuk e sjellën paqe një shumë. Po përse në mbajnë në vitin 1952? Po këtu është, se nuk ka ndryshime politika shqiptare. Politika shqiptare është e 1952. Ai mentalitet është? Po atë mentalitet është politikë sundusi. Ai nuk të rejton dhe gjohë. Me falë, po të kapim shembulin e këti viti që jemi dhe të viti që kalojnë. E gjithë lufta politike, pushtetit politik Shqipëri, kundra Greqisë u bo për një qytetar shqiptar, që e qënë të vetën minoritar. E shpallëm neve grek, e amplifikuam aq shumë. Dhe dhe me thanë, i bam një luft ashtashpër, sa ja qënë pjatën ati si individ, pa mërësi sa ishte njëri zakonshëm dhe me sa kam djeni unë nuk ka dhe nëj dhije, nëj potencial intelektual, dhe qëfar bën shteti grek për të shtuqytu në mënirë minoritarë. Nuk e përmetëm shteti grekë, të lutem, në zdo gjyqë të një shtetë asë i Amerikanë, edhe pse e Shqiptarë, po ka pasaport Amerikanë, vjenë ambasada Amerikanë. Po jam dakord, po flasë, qëfar bon shteti grekë për këta? Po, po. Për Fred Bellerin, shteti grekë sakrifikon zdo loj pushtetit ti politikë për të bo eurodeputet, kurse pushtetit politikë Shqipëri nuk sakrifikon asezis dhe e thojt për drejtat e qanëve në Greqi. Pra, qëfa ndryshimi ka politikant grek me politikant shqiptar? Ata mbrojnë një qytetartë vetëm grek dhe mbrojnë në gjithë mënyrat e tyre. Me që më hape që si në same, do ndaloj pak aty. Digjo, më është dashur këto kote fundit lexoj, ishin nxitur edhe nga Mesila Dota dhe Shpëtimi Drizi, sepse kanë marrë zi. Po të shikosh
në të gjitha të prerojit e rezolut të kuvëndit, kishte miratuar dhe në 2013, nuk ka asin fjallë për qëllit, fjallin qame. E dyta, pash dokumentin, dhe pash edhe një panel barka, i cili e nxori si dokument, por e kanë dhe ashtu. A i tha, nuk i kanë ndjekur greku, tha. I kanë ndjekur, tha, anglezi, tha, qamë tha nga jo. Dhe të ndjitë një vendim të qeverisë angleze kështu. Plus kësaj, thoshte, nuk e hekim linjë luftës sepse Shefqet Vrlaci ka firmosur në bashkë me qeverinë italiane që ne të jemi të sulmojmë Greqinë. Përse nuk i diskutojmë parlamentin? Pse kemi frikë të diskutojmë të vërtetën si e? Jo vetëm ato, po ki parasysh diskutojmë. Po pse më të mos blidhe parlamentin të që abrogojmë vendimin e qeverisë Shefqet Vrlacit që dy batalionet shqiptare kanë qenë pjesë. Dëgjo, ne klasa politike shqiptare nuk ka vizion. A, bukur, Dani. Vizion të largët të shikoj. Dëgjo, e vërteta sa doj hidhur tjetë për një kom, për një individ, për një grup shoqëror, e vërteta duhet thamë. Riparimi i së vërtetës është në funksionin që i mbën mirë kombit tanë, pushtetit tanë, politikës tanë. Sa energji ka hargju kriministri shqiptarë Fred Beleri? Sikur këtë energji ta kishte hargjuar, dhe mund habitem, vetëm Shqiprin do, pëse do ketë parti i qamën Shqiprin? Pëse absolutisht, qamët janë shqiptarë, pëse do kemi parti i Kosovare, do kemi parti i Macedonse, parti i Malazese, për qëfar? Absolutisht, janë qështjet e shqiptarëve, nuk janë vizioni një partije. Qeshtja shqiptare, është qeshtja kontare, qeshtja kontare është për çdo forës politike, jo vetëm që merë pushtet Shqipëri, që po militon politikën shqiptare. Dhe kjo është handikapi maj madhë që këta komunista tri do t'i qunja pas një hezitim. Të gjithë kryetarët e partive në Shqipëri janë komunista, s'kan asnjë ndryshim me komunizmin, në radhë parë kanë ideologjin e proletarizmit, se sa kanë mbrojtjen e kombëtarizmit të shtetit tyre edhe të kombit tyre. Dhe ky është kjo që perëndimi, pra politika greke hecë 10 hapa para, ne ngelemi një hap mbrapa. Dhe ne ngelemi problemi madhë për partinë socialiste edhe për Edi Ramën që ka marrë gjithë bashkitë të Shqipërisë që nga mu morë dhe Himara. Për që rëndësi ka? Himarën ata, Tiranën e lëshojnë e Himarës e lëshojnë. Po prit. Sepse që nga Karaburuni e dhe i savete në Bosh, 80% të vizë bërgëtare kanë ministrat e Edi Ramës. Jo, më falë, lere ato se ministrat e Edi Ramës do japin logari një ditë për gjithë ato pasurinë. Për nuk ka, digjo, zdo gjo vënon, por nuk harron. Problemi ashtë, përse një kryeministër i një vendi antari NATO-s, i një vendi kandidat për mbashkimin Europian në vend që të meret me vizionin e Shqipëris para perëndimit, meret se si të ketë pushtet edhe në një lagje më të vogël Shqipëris. Se e spekohet shumë bukë. Po jo, e kam të kipë, me që jemi këtu të historia. Neve dejnë 29-ën, Italia nuk në alëshon dhe Sazanë, sepse ju i këni dhuruar kurorën ati, thoshte. Realiteti është dhuru kurorën. Me zorë, umblodhë, dhe kjo është akti më precedent dhe më anti-shqiptar që i ka nëtë politikë shqiptare gjatë shekullit kaluar. Oke, kene një diskutim që ne të abrogojmë atë themi që të këthet kurorën, këshu? Nuk kemë një akt, po është akt juridik, këshu, shpirtërisht neve nuk mund të kemi këtyre, po bëhet një akt, bëhet një akt formal. Dëgjo, në qofë se një shtetë i zdrejtës nuk ndërtohet mbi parimet ligjore, mbi dokumentat ligjore, mbi hapsirat kushtetuese, ai vend është, ne jemi vend që në ratë parë kemi politike, ne në ratë parë kemi partinë, ma ne kemi kushtetutën. Unë nuk besoj, asë shpëtimi Drizi, dashur, në do në duha dhe mendimin të endë, se kam një argument. Asë të gjithë komunistët që janë në pushtetë Parti Socialiste, por asë edhe të shumë individ të partive të tjera, për arsujen shumë të thjesht, dashur. Sepse në
28, në konferencën e Parisit, paqes, Enver Hoxha e pranoi që Omer Nishani ishte nazist dhe që sulmoi Greqinë. Aky babai Mojsiut, si e kisha i, e kisha sulmuar. Karamanlul e kisha sulmuar, Nexhmia ishte fashiste, Ramiz Alia ishte fashist, Adil Çaçani ishte fashist. E vërtetuan me prova ata, janë dhënë me dokumenta. Dhe Enveri i shkarkoi dhe e pranoi këtë. Tani nga këta njerëz që kanë pranuar që ka ndodhur kjo ngjarje historike, mund presë zgjidhjen e çështës çame? Po ja po t'jap një shembull me çanse se zure punën e Enverit se në çdo emision televiziv po nuk u përmend Enveri. Po ç'kemi ç'ai bëjmë? E kemi ngalën litarin jashtë. Po ndigjo. Po jap një deklaratë të mitat frashit në Francë kur ka qenë Enver Hoxha delegacion. Enver Hoxha deklaroi 28.000 dëshmorë. Mitat frashi deklaroi 36.000 dëshmorë. Dhe kur u pyet mitat frashëri pse deklarove 36.000, të bjetë Shqipëria, se nuk ishte Shqipëria pjesë e koalicionit. Fare, Shqipëria ishte njëfi si pjesë e Jugoslavisë, nuk njëfi si pjesë e koalicionit. Po tani, kundërshtarjen Verhoqës, i ndritur i mitat frashëri, jepte një shifër 10 fishin e Verhoqës, vetëm e vetëm që të binte botën demokratike dhe europiane, që shqiptarët kanë luftuar kundra fashizmit dhe kanë qenë pjesë e koalicionit antifashist, se realisht, është i vetëm i vend i parë në Europë, Shqipëria që është pushtetë nga fashizmë. Po lufta nuk ka vendosur në një shtator, si shtonë ata me pushime polonisë, lufta para në një shtator. Ka vendosur në 7 prilë, në 7 prilë, në 7 po përse nuk e thot kjo kuvënd të mblidhet njëherë, të i bëj një letër bashkimit Europian, ose këtyre institucione ndërkombëtare, që Shqipëria është pushtetë në 7 prilë. Dizjo, po t'jap një krasim të kuvendit tonë dhe të kuvendit Kosovës. Presidenti tonë që heshtë për krimet e komunizmit nuk flet as një fjalë. Kuvendi Shqipëris nuk flet as një fjalë, as opozita, as pozita. Absolut. Se kjo është handikapi maj matë. Po, po. Sa deputet palacët të opozitës, shfolin as një fjalë për krimet e komunizmit. Po, jo, jo, din me fola, do ku kanë interesat të tyre personale flasin. Okay. Por, presidentja Kosovës i merë gratë e dhunume nga Serbë, nga Prishtina dhe i dërgon organizat komeve të botës. Edhe i paracet para botës, ja krimet e serve. Kuvendi Shqipëris, gjatë 34 viteve, nuk realizon një seancë parlamentare të ndigjoj dëshmitar të okular që po vdesin çdo ditë për krimet që ju ka ndodhë këti kombi gjatë diktaturës komuniste. Do më thamë, e kupton se sa lakë a i shtetë 20 vjeqarë, këj shtetë 110 vjeqarë, dhe qëfar ndryshimi ka mes dy shteteve shqiptare, qëfar vizioni përëndimor ka në udhëheqësit e Kosovës, qëfar vizioni përëndimor ka në udhëheqësit e politikë shqiptare. Këtu folet çdo ditë, ka qenur një burgosur politikë nga Përmeti, një Zisë Vangjeli, një figur shumë e lartë, një profesor, një ushtarak, lindur në Amerikë, rritë në Amerikë, edhe ka ardhë në Shqipëri, dhe në Shqipëri në basi e kanë... I kanë dodhë, i kanë dodhë, e kanë futë në Burgë. Edhe gjatë Burgut, gjatë seancës, Zisë Vangjeli, mban të kokën nga dhembeli, nga... Po, mali dhembelit. Nga mali dhembelit. Edhe ai folë të përkërori, akuzë, adake, adake, ki këthej, se ishte i vjetër, këthej, dhe i thotë, ndigjo, nuk ka faj në mërçka, nuk ka faj dhembeli, por ka faj Zisë Vangjeli, i thotë të përkërori, nuk i përgjigji përkërorit fare për akuzat që i bante. Dhe ky Zisë Vangjeli thotë diçka t'jash zakonshme, një profesi që sot është mëse aktuale. Thotë, ndigjoni, djema, komunizma, se kështu fliste, ka me ra. Por, shqiptarë do vënë shumë mas komunizmas. Pse, i thonë ata, për arsye se është si fara hithrit, thotë, ngrihet. Dhe do fillojnë vjedhin vizione, të vjedhin ide, dhe djemtet e komunistëve thotë nuk do jenë të trash si bolshevik, si baballarët e tyre, por dëken vjedhi idesh, do quhen pronar, do t'i nxjerrin jashtë pronarët,
do t'i qyë një shpronar, thot në salë gjyqit, do të, thot, do të marrin vizionin e djatës dhe shifën Shqipëri. Një parti e majtë ka emrin e djatës, Parti e Lirisë. A, kuptor? Një tjetër udhëz politik në Shqipëri, dhe më thanë, sa të senohet, që i fatos nana, dhe bëhej me të madhe, kërkoj i burgosën politikë, ku a i s'kishtë asë një akuzë politike. Edhe shumë politikanë tjerë, sa ti cënësh, tek pushtetit tyre, thonë jemi të burgosën politikë, dhe ka 34 vjetë që nuk flasin një fjalë për burgosën politikë, nuk flasin një fjalë për familjet që vujten nga ai regjim. Por, me keqja ashtë, se përfëmohet një brezni shumë e rrezikshme, përfëmohet një rini moskokqarse ndë drejta dhe lirive të njerëzit. Dëgjo, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, John Kennedy, ka një thanje të jashtëzakonshme për komunizmin. Thot, komunizmi vjen pushtet me forcën e armëve dhe të korrupsionit, ose me të dyja bashkë. Dhe tani, është historia shqiptare e përsëritur, erdhin 24 me forcën e armëve, erdhin në 90 me forcën e korrupsion. Dhe tani ne jemi si shoqëri në një vend ku vinë këto ndërkombëtar. Dëgjo, një ambasador i ujë më tha mu, dëgjo, tha presidenti Francës, Jacques Chirac, tha mas 20 vjetë që u ka kërku fali hebreve. Po, i thashun, a ju ka kërku fali një kombi tjetër, një komba si tjetër, por ne po kërkojmë fali këto. Më thuj mu, që nga vitin 90 dhe dirin nësot, cili udhëz politik shqiptar ka kërku fali për krimet e komunizmë? Të thot një fjarë, dali kryeministri shqiptar, Edi Rama, në parlament dhe thot, o shqiptar 35%, 20% e popullësis, që jeni pronar ishtë për ndjekur politikë, që provut torturat, provut vrasjet, provut zhdukjet, provut burgosjet, provut dhënimin e drejtave lirive të njerëzit, lerit pushkatimet e botë, po dhënimin e drejtave lirive të njerëzit, unë si kryeministri i këtij vendi ju kërkoj falje. Kur kancelarja Merkel, që s'ka qënë pjesë e nazizmit, zdo 27 janar të zdo viti i kërkon të falje poplit Izraelit për krimet që kështë të bo Hitlerit. Qartë, ja, ti thua këshu, për pëse shkon atje? Unë për t'i bje një sembull, fotot lutëm regjia, neve kemi probleme i dashur, kemi probleme jo me politikën, ma e pat fotot lutëm regjia, që fotot në radhës, qiko tani, me diu, takon djalin e Trump, i shpreha solidaritetin në emër të gjithë shqiptarëve. Nuk duha të ta komentoj. Përfaqëson të gjithë shqiptarët, Fatmir Mediu, në Amerikë dhe ashtu. Që janë këta birë, bëmo, që janë këta... Ore, unë e kam gjanë Fatmir Mediu. Po kërë e kam lexuar sot, ore, në vënd të thoi, në vënd të antarëve, mund të thoi edhe në vënd të antarëve të Partisë Republikane, nuk e votoj në e, se ka prodhuar për dojë Fatmir Mediu. Kënjë koment. Si mund të thoi një... E njësoj, si kur Petro Koqi të shkoj në Kinë, e të thonë në emër qiptarve uroj prezidenti Xi Jinping edhe djallit të Trumpit, asë Trumpit. Ti gjo, ki parasysh diska... Por që ati kemë parasysh, more, mo jam i lodhur, mo, ore, jam i cfilitur, mo, jam i mërzitur, mo, se duha që ikon një dritë, mo, do të një lakë. Ki parasysh diska që gjdo shqiptar ku shkon në një vend tjetër, qaj duke vetja si pronari Shqipëris? Jo, si pronari Shqipëris, po dhe pse flet në emër shqiptarve të regon vizionin e një kombi që ka përfaqësuesit e saj dhe ndëgjo, takimi me diut me djalin e Trumpit, nuk duhet të shofim bardhë. Nuk e shikoj atë më jo, shikoj fjallin në emër shqiptarve. Tani, në emër shqiptarve mund të ketë bo dhe gazeta, nuk është se ka thënë Mediu, se nuk besoj që thot Mediu në emër shqiptarve, se Mediu është një djallë larkë pamës edhe një politikan jo i regullt në trajtimin e problemeve politike, me sa këm pa dhe kote e fundit e popunon shumë, do më thënë rreth të zvërtetës se dhe që politika në Shqipëri ka ra për nëbys në gjithë vendet dhe ku ta kapish
nuk nxjerr më politikan, po nxjerr çat themun një masakër kaq e madhe, por Beto, duhet kemi parasysh diçka të gjithë në një ligjirat që kam bënë Berlin për krimet e komunizmit, mas i kam folë për krimet që ishin kryen Shqipëri, a u idencës në bashki i kërkova fali. Ai që i kreu krimet ishte Shqiptar dhe quhej Enver Hoxha. Pra ne unë ju kërkoj falje si Shqiptar. Pra duhet kemi parasysh diçka. Të gjithë kush më pak dhe kush më shumë është fajtor për këtë gjenjen. Një komb që nuk proteston për drejta dhe lirit e veta, ai do të vunë. Ai do të vunë vetëm nga sundosit dhe jo nga udhëhecit dhe nga vizionaret. Një popull që pranon, që një popull që pranot të keqen si të mirë, që pranot gënjeshtrën si të vërtet, ai popull do vunë dhe shoqëria. Pra, ky është krimi më i madh që është bërë shqiptarëve nga diktatura komuniste. Nuk janë pushkatimet, nuk janë mbulimet. Është ndërtimi njeriu i tri që nxori një njeri moster që pranon çdo të keqe sikur është e mirë. Po më vjen 34 vjet. Do ta kishim varrosur 34 herë. Po nuk ku mund të varroset? Ku në çdo media, çdo natë, në çdo media, çdo natë propagandohet mbajtja e pushtetit dhe s'folet asnjë fjalë, ose do flasim kundra një analist i majt, do të paraqitet si djat kundra të smajtës, kur ai është komplet i majt. Pra, nuk kemi asnjë lloj shifre çfarë. Ora, dim vetëm të ndajmë vlerën. Ora, më fal, me datën para 3 ditësh, 4 ditësh, po 4. Unë bëra një status, po, për pushkatimin e di poetëve Wilson Bloshmi dhe Gjasë. Ishin për vjetorin se. Po, për vjetorin e 47. Dhe a di që më kujtoj, para disa ditës, në bashkim e Tiranës, një antare e këshillit bashkjak, për fajtësuse Partisë Demokratike, një vajzë e shkëlqyër, një gazetare shumë e mirë, Alba Kepi, më tha, gjithë lufta, tha, bëhet në komisionet bashkjake që kryetaria komisionit kulturës të zgjidhet Diana Qulli, ekspertja e Wilson Bloshmi dhe Gens Leks. Dhe tha, e dikush e ka propozu për fajsusja Partisë Demokratike antare këshillit bashkjak. Po kush? Ta një spoja për me nëmërin. Spoja për me nëmërin, se pre etik dhe pra e kupton ku jemi? E kupton çfarë situatë jemi? Në vend që shoqëria shqiptare ta përçmoj ekspertizën e Diana Qulli që i mori jetën Wilson Bloshit për Saharan, Wilson, ajo Diana Qulli gëzon të gjithë të drejtat e saj, të zgjidhet deputete, të zgjidhet antare këshillit bashkjak, të nderohet, dalin moderatore e moderator, të cilët promovojnë çdo natë, në çdo podhapish, çdo studio televizive, do shikosh se si gjelatet e djeshme paraqiten si engjuj të demokracisë sot. A ka kul më të madh, a ka krim më të madh që të folet për një drejtësi në Shqipëri, kur drejtësin, kur reformën drejtësi e ka inicu, e ka vendos, e ka bë, e po egzon ata që e dhunun drejtësin diktatorë. Shumë saktë. Dua të vite kë, ma jep atë, të lutem, regjia, ma jep atë foton tjetër që të nisa, se dua ta diskutoj. Se jam sigurt. Hape pak që të lexojmë titullin, hape një herë në faqe. Hape në faqe, të lutem, në gjithë ekranin, regjia. Shiko si thotë. Gara i Mars dhe toksina e nacionalizmit politik anti-shqiptar. Ky Skënder Mixhozi është një lake, një shërbëtori Edi Ramës, një njerëz që Edi Rama është nga i marra vetë dhe nuk ka nevojë për këtë lake. Ma përkthe dhe ma lexo këtë. Ku është ide e tyre? Hiqe, regjia. Po derisa Mixhozi
mingjozi e shumë mingjoza të tjerë. Mingjozi nga Burrëdhjë. Po e njoh më mirë, njoh dhe Tjatin, njoh dhe Gjajën. Hiqe foton regjia. Derisa këta marrin përsipër të jenë propagandusit më të dëgjo, të gjithë këta analistë që merren në studio çdo natë, po t'ishte gjallën Verhoxha, di kishte lakmi, edhe do t'i urrente ato analistat e ti, që nuk e kanë bërë si që mbërën këto të keqen. Shumë bukur, kjo është shumë të keqen. Dëgjo, edhe ki parasysh diçka, vërtet sot gjelatët kanë poste, kanë grada, po shijojnë demokracinë, por ata janë të vdekur, kurse ata që u pushkatuan, janë gjallë. Bukur, bukur, bukur. Folëm edhe thamë që, ore, dua dy lafe për këtë turizmin shqiptar, hiqe foto në regjia. Si ta kuptojmë dhe si ta bëjmë, se po të shikosh, thot kënë ngrijet në parlament një deputet dhe thot që grupet armiqësore, mafia, shpionët nga kjo, po në sabotojnë në të ngrijet, kryeministri po kështu. E vërtet është një e vërtet e hidhur, çfarë ka ndodhur? Po mirë më Beto, ti je mosh afërsisht pak më i vogël se unë, por ai kujton grupet armiqësore të Enver Hoxha? Ma i ndori Koço Theodosi dhe Abdyk Lezi, që shlidhe qa e mi që ishin ata. Ata ishin më të ditur, ishin në biros politike. Po ishin një gjinjera, më të shlidhe një. Po ishin më ditur i të biros politike. Abdyk Lezi ishte një ekonomist shumë ma. Po, qatë. Edhe, po, a kupton qa mentaliteti? Qa mentaliteti? Gati tashmë që në fillim, që s'këta shlojnë do parë. Ure, kupton qa mentaliteti ka? Më falë, a di që në turizmi shqiptar? Êshtë si pushteti politik. Bukur, bukur, bukur. Ashtu është turizmi shqiptar. Ja që më tregon... Ashtu janë gazetat, ashtu janë televizionet, ashtu. A di që më tregon të një shokë imi, i fëminis, rrijasht, tha planifikova që një anar në dhërmi, planifikova pushimet. Edhe bëra kërke, tha bëm ato me 100 euro natë. Në regu. Ku vim, tha, me dadën që kishim, ja, tha, ka ndryshur shmimet. A bo 200 euro natë. A bo 50 euro, shëzloni. Tha dhe ne, ikëm të të merruar. Dhe gjithë propaganda është, jugu është komplet bosh. Komplet bosh. Gjithë propaganda. Dëgjo, qënja jugut komplet bosh është fatkeci kontare, nuk është fatkeci njerëzore për Shqipërinë. Nuk është në imëri math që të turëmi kundra qeverisë. Por, sa fajtore është qeveria që jugu është bosh? Sa fajtore janë të politikanë, kjo ministre turizmi që rri zdo natë, zdo ditë, duke lapër në televizor, bëhem këta e bëhem ata, bëjnë lolloj skemash të komunizmit, se si të paraqesin ideologjinë e tyre, si kur këta i këthyjnë pamjen tjetër Shqipërisë. Kjo është fatkeci komtarëre. Kemi barbarë në institucione, dhe institucionet... Ndigjo, e kupton qëfar sulmi i bëhat kontrolit shtetit tani, Beto? E kupton qëfar sulmi ju bëhat parlament? Po, po, po. Pse ju bëhat? Vetëm se tregujt vërtetën, dhe ndigjo, kontrolit shtetit është institucioni që më shumë se çdo institucion tjetër shtetëror, vetëm paraqet fakte se s'ka fuqi ekzekutive, ose ti dënoj. Dhe këta, gjithë luftën e kanë, kundra, sa të thyshtë vërtetën, gjithë politika të hidhet në thit e të kapë. Së diskuton, më falë, pozita, opozita duhet kishtë kërku në parlament interpelancë për turizmin Shqipëri. Turizmin Shqipëri nuk i shërben pushtetit politikë. Turizmin Shqipëri shërbe gjithë shqiptarve, sa ma shumë vizitor të ketë, sa ma shumë ekonomi të kemi, aqë më në regullë jemi në shqiptarë. Kurse, ati nuk folë, në falë gjithë gjanë Shqipëri, po nuk futën politikën mes, nuk e qujnë se kanë kry një mision. Ora, atë minut që, në falë, opozita nuk është veç për të marë pushtetë. Opozita është për të tërguar një vizion tjetër nga pushteti politikë. Dhe më thuj mu, gjatë këtyre viteve, ka tërgu një vizion tjetër opozita? Asë. Thjeshtë amarrën,
është marrë me arrestimin e pa drejt të Sali Berisë, edhe unë jenë plëtsisht dakord me opozitën që është arrestimi pa drejt, por nuk është vetëm Saliu problem, nuk është, ndigjo, problem është ekonomia në Shqipëri, problem është sundust në Shqipëri, dhe interpellancat të gjithë parlamenti duhet me çdo kusht të ndali këtë sundim, nuk është, më falë, a ka tërpë më të matë thysh regjim autokrat? Ku ka regjim autokrat? Këtu atë minutë që ti cënon pushtetin politik, ti duhet të ndalësh nga Shqipëria. Je eliminuar. Më falë, në Shqipëri, ku grupet kriminale janë në stadin e tyre më të fuqishëm edhe e përdorin pushtetin si kur dun, ne akoma meremi me thirjet e taulën balës, hajdi gjimnazistat, bëhi policë. Më falë, po, kjo është realiteti i hidhur. Dhe, çfarë duhet bëjmë ne? Se problemi që ndronë dhe ke une, ke ti, ke gjithë. Ne duhet të denoncojmë, ja, kjo është televizor i vogël, televizor i rrethu si Shqipëria gjatë diktaturës komuniste. Po, e shikojmë. Duhet të denoncojmë çdo ditë në shoqinë shqiptare sundusit, barbarët, ata më falë, a ka kur më të madhë të shikojsh që pushtetit politik nuk i bën për shtypje asë një loj, më falë, ku shëmbron të partinë socialiste dheri dje me një fanatizëm shumë të madhë në gjdo media televizive? A ishte Plarenc Lereca? Po. Dje tani, dje u thirën spakë. Jo, është i pandeur ai. Po pra, u thirën spakë, është i pandeur. është i pandeur. Pra, e kupton se ku, qëfar medje shkimi ne? Ku të pranon New York Times, Washington Posti, në qovë se ti nuk ke grandin moral si njëri. Aktori fashëm, Sinn Féini, aktori mi fashëm, këshu, kishte, hengi drek me një të Sinaloas me Meksikanin e dënuan 600.000 dolarë ta. Pa, pa diskutim. Oj, ta në bëj, shko bëj 6 vjetë burë, ko 600.000 dolarë. Êshtë morali sëndusë në vendet demokratike. Nuk është ta morali. Kërse në Shqipëri është ta morali. Të falem dhe juve për hapsiren që na jetë. Jo, është teknajsi, do të lirëja me shumë, po në kartë tekniku kondicionerit dhe o të arregullojmë, o do vdesim. Të falderoj. Në vërë të rësikus, kështë emisioni për sot, unë mundova që ma mbylli shumë bukur. Fytyra vërtet e këti pushteti ishtë plajë ndecë. I thash Albana Vokë që dje, i thash që tëra i mundi jo, tëra e djesa jo të që bërën komision për të shpëtuar nga kjo mosër, duke që kur u shpërblyhe nga aji vendimi spavë. I falim dhe për përmanin, i uroj që kemë të këtërë.